A ka dashurin sot? Altruizëm duhet të ketë shumë më... Pra që ti vërtet të dak... Dëshirë ka. Dëshirë, po, dëshirë, ok. Epsh, pasion... Flirt. Po, pa tjetër. Po, ti ti është shumë... A jemi të qartë çfarë themi, çfarë kuptojmë kur themi dashuri? Dashuri është tjetri, jo ti. Mirë, mirë, dashuri, ok, dakord. Dashuri është tjetri. Ti ke dëshirë. Dashuria është tjetri. Dekord, pa a ka sot? O, pa tjetër që ka, pa tjetër që ka. Sa e sa veta, sa e sa veta, betohen për para funksionarit të bashkis për dashurit e përjeshme. Ata duhet din diçka, pa tjetër. Ndryshe do ishte raste, do ishin raste fatkeqe. Ka patur më shumë dashuri për para në komunizm, sa po pas komunizm? Jo, jo, jo. Në segmente të caktuara, gjithmonë koncepti i dashurisë ka pasur më tepër dashuri në kohë të më përparshme, përpara viteve 90. Apo ka ndryshuar koncepti dashurisë? Po, në konceptin e tjetrit ka pasur dashuri. Është një lloj dashurie, kemi nëse po futemi në temat të tjera. Për ta mbyllur. Se nuk jemi për ta mbyllur. Ja, kjo është kurthi i emisionit. Kjo është kurthi i emisionit. Kjo është kurthi i emisionit. Edhe këta e dua, e dua rritin. E vërteta është që sa kollaj i kemi hapur dyert gjatë kohës së parë ndaj çrregullsisë, ndaj antishtetit, antiligjit, etjerë etjerë. Mund ta thoshim ndonjë fjalë lart e poshtë me besimin që ai nuk do të na dorëzonte. Kjo është dashuri, kjo është besim ndaj tjetrit. Në rastin e Epshit apo dëshirës, patjetër që kaluam një fazë 30 si komb.